Shqipëria është në rrezik për disa arsye, jo vetëm një, se të kishim një, kush e di, është në rrezik. Rritja e emigracionit është në shifra alarmante. Shqipëria është në rrezik për taksa të larta, për ekonomi të dobët. Njerëzit nuk kanë të hanë në fund të ditës. Edhe unë shoh që sot ka më pak të ardhurat në xhepin tim siç ka patur disa vite më parë. Ne jemi vend shumë i pasur, por shumë i varfër.